Mbi 35 vatra zjarri janë evidentuar në dhjetit e para të muajit të gusht në qytetin e Vlorës. Fatmirësisht në këto zjarre nuk ka pasur dëme në njerëz, por ajo që ka shqetësuar Kastri Odedën, shefin e njësisë operacionale të kontrollit të zjarreve në Vlorë, janë zjarret e qëllimshme ose edhe ato të cilat shkaktohen nga pakujdesia. 35 vatra zjarri janë evidentuar në 30 ditët e para të muajit të gusht në Vlorë, ku problematikë mbetet zjarrbënja e qëllimshme. Zjarret e evidentuara kryesisht në Ullishte dhe Kullota, ndërsa situata mbetet alarmante dhe për shkak të temperaturave të larta të kësaj periudhe. Kastri Odede, shefi i njësisë operacionale të kontrollit të zjarreve në Vlorë, konfirmon se situata mbetet shqetësuese edhe në vijim, referuar temperaturave të larta. Fatmirësisht nuk ka patur dëme në njerëz, por dëmet janë të konsiderueshme në Kullota dhe Ullishte. Me një gushti deri në këtë moment që po flasim, situata e zjarre po thosë është e njëjtë me ato të vitet kaluara. Pjesa e madhe e vatrave të zjarrit janë kryesisht në Ullishte, Kullota, Pemtari, Shkurre, edhe një pjesë aty janë në Mbeturina. Mbeturina brenda qytetit të Vlorës edhe në periferi të qytetit të Vlorës. Problematika lidhet dhe me bombulat e gazit, kryesisht për shkak të mos kolaudimit të tyre, por edhe vjetërsisë së bombulave të gazit që përdoren në banesa. Dy banesa për shkak të bombulave të gazit janë djegur në muajin korrik, në Selenizë dhe në fshatin Drashovicë, madje në një rast edhe me humbje jete. Aktualisht janë 29 forca zjarrfikse në gatishmëri dhe 6 automjete zjarrfikse, nga të cilat 2 me shërbim 24 orësh në zonën e Llogaras, në pyllin e Sodës, dy nga zonat më problematike dhe me risk të lartë përsa i përket zjarreve.